Kosovë, urime ditëlindjen, tu plotësofshin gjitha dëshirat. Të gëzuar për të sotmen, nuk do të harrojmë kur të kaluarën. Urime. Kosovë, për ditëlindjen tonë të dytë, do të them një urim të vjetër. Kisha dashtë të ndezi shumë dritat e mendjes dhe besoj nuk të duhet asgjë tjetër. Unë Fatmir Spaju dëshiroj me ju uru ditëlindjen, edhe shpresoj që vitet që vijnë do t'jenë alamat mira, palamat pavaruna, sofrat do t'jenë më të begatshme dhe shumë shpresoj në liberalizim të vizave. Të gjithëve me shumë dashuri u auroj 17 shkurtin ditën e pavarësisë. Urime pavarësia Kosovë u bësh vendi më i kërkuar i gjithë rinisë shqiptare kudo që është. Urime. Kosova një shtet i ri i një populli të lashtë, urime ditëlindja dhe besoj që në këtë shtet do të dëshirojnë të jetojnë fëmijët tanë dhe të gjithë të rinjët.